si trajtohet faktikisht gruaja në Islam dhe çfarë thuhet për gruan në Kur'an, pavarësisht se shumë muslimanë pretendojnë që gruaja lartësohet shumë lart etj. Pavarësisht se mund të ketë ajete të tilla, do të shohim që faktikisht ka dhe ajete të cilat e ulin dhe degradojnë gruan. Kështu që a mund të hash dot një tort nëse i fut balt mrena? Le të vazhdojmë me faktet çdo gjë, të lexojmë nga vetë Kurani se çfarë thuhet për gruan dhe se si e degradon Kurani gruan. Kuran 4:34. Mund ta kërkoni edhe vetë këtë gjë në internet. Atëherë shikoni se çfarë thuhet. Meshkujt kanë autoritet mbi gratë, me që Allahu ka dhënë disa cilësi mbi ato dhe me që ato shpenzojnë për mbajtjen e tyre, gratë të mira janë ato të dëgjueshme që ruajnë fshehtësinë që ka urdhëruar Allahu. Sa i përket grave që ju druheni mosbindjes dhe sjelljes së keqe nga ana e tyre, këshilloni e nëse kjo s'bën dobi, mos i pranoni në shtrat dhe në fund i rrihni ato. Kjo është në Kuran 4:34. Për të gjithë ju se mendoni që unë po shpiv diçka ose po them diçka pa vërtet, shkoni dhe lexoni vetë me sytë tuaj. Atëherë le të shkojmë tek tjetra. Kuran 4:3. Shikoni se çfarë thot përsëri, po mund të ketë akoma më shumë. Në qoftë se frikoheni se nuk do të jeni të drejtë ndaj bunjakëve, pra besoj që ka fjalën për gratë këtu, atëherë martohuni me ato gra që ju pëlqejnë, me 2, me 3 apo me 4. Pra Kurani thot vetë që në qoftë se nuk ju pëlqen ato sjelljet e grave tuaja, atëherë martoheni me 2, me 3 ose me 4 gra. Dhe kjo duket si diçka shumë e drejtë. Prandaj dhe shohim që shumë hoxha e muslimane zbatojnë këtë gjë biles edhe ditët e sotme. Më thënë, imagjino pak se çfarë lloj lavazhi truri i ka bërë Islami femrave, të cilat pranojnë që burri i tyre të ketë jo 1, 2, po 3, 4 e më shumë gra. Nëse ju duket kjo gjë e drejtë, atëherë është problemi juaj. Vazhdojmë përsëri tek një pjesë tjetër se çfarë thot Kurani në lidhje me gratë. Gratë tuaja janë ara për ju, prandaj afrohuni arave tuaja si të doni ju. Por bëni diçka të mirë thot për veten tuaj, duke përmendur emrin e Allahut para kontaktit. Pa nuk ka rëndësi, konsideroje gruan si të ishte një ar, pra si një tokë, të cilën ti e punon, edhe afrohu qysh të dush ti me gruan thot. Mjafton përmendesh emrin e Allahut dhe jam rregull. Tani gjykoni vetë këto gjëra, po mu nuk e se më duken shumë lartësim të femrës të gjitha këto gjëra që sa po lexove, të cilat gjenden në Kur'an, dhe ju mund t'i kontrolloni vetë. Prandaj, edhe një herë themi, a janë këto faktikisht fjalët e Zotit? Unë nuk mendoj se janë fjalët e Zotit të tilla. Unë mendoj që këto janë fjalët e një burri arab në kohën e parë 1500 viteve. Dhe nuk ka asnjë lidhje fare që Zoti të flasë në këtë mënyrë. Thjesht ka qenë një burr arab në ato kohë që kishte fiksim, kishte shumë gra, edhe filloi të shkruajë këto gjëra që i përmban Kurani sot. Edhe njerëzit vërtetojnë pra që Kurani nuk është një libër i shkruar nga Zoti, por është shkruar nga njerëzit. Fatkeqësisht për ato të cilët vazhdojnë e besojnë, edhe vazhdojnë i praktikojnë këto gjëra. Ato po jetojnë në kohën e parë 1500 viteve. Dhe prandaj hasin ka shumë probleme në botën moderne sepse nuk pranohen me koncepte të tilla. Si ta rrafësh gruan nëse s'të bindet, ose nëse nuk pëlqen marto me 2, 3, 4 gra të tjera, ose ta trajtosh gruan si tokë, si ar. Këto janë koncepte që përkasin një arabi të mesjetës dhe jo se faktikisht fjalëve të Zotit. Mendoni, logjikoni për veten tuaj dhe zgjohuni nëse keni për të zgjuar se jeni duke ndjekur jo fjalët e Zotit, por jeni duke ndjekur fjalët e arabëve. Qofse të pëlqeu kjo video, shpërndaje me njerëzit e tjerë, mos harro të bësh subscribe, sepse në këtë kanal do të dalin të gjithë horliqet, të gjitha gjërat që asnjë host nuk ju thot, sepse ka frikë
se do humbas kontrollin që ka mbi ju.